Ne jemi në fund të programit, unë dua mendimin e regjisë të shkojnë në Durrës, është gazetarja jonë Lediana Braça, ajo ka qëndruar aty që nga fillimi programit për të na dhënë mundësin që të kemi mundësin të ndjekim hap pas hapi gjithë procesin nga ku do të kaloj Alma Kaçi, një çështje dhe një tematik, një ngjarje e orëve të fundit që ne kemi trajtuar në pjesën e parë të programit. Lediana ndodhet normalisht në drejtorinë e policisë vendore të Durrësit, nga ku pritet që nga Shkodra, ku na ka përcjell të gjitha pamjet dhe gjithë situatën Teodor Gjergo, të zhvendose dhe të mbri në drejtorinë e policisë së Durrësit, nga ku më pas pritet të shoqërohet në shtëpi e shoqëruar nga oficerët e BKS, besoj edhe nga oficer të policisë, për të ekzekutuar më pas masën e sigurisë arrest shtëpie që është dhënë për Alma Kaçin. Cila është konfirmuar? Është konfirmuar ajo që janë marrë gjithë pajisjet. Do të thonë, është e konfirmuar informacioni që gjitha pajisjet që mund të ketë pasur Alma Kaçi, që diskutuam në pjesë të parë, do të thonë është një lajm që është konfirmuar edhe nga mediat e tjera që sigurisht e kanë pasur në fokus këtë ngjarje, që ka qenë ngjarje me një interes shumë të madh, që nga momenti që videoja u bë publike javë më parë, po gjatë gjithë kësa jave, në një farë mënyre, kam bizotruar gjithë opinionin publik, deri në ditën e sotme, para pak orësh, kur janë dhënë edhe janë ekzekutuar edhe urdhër arrestet nga SPAK-u, në bashkëpunim me BKH-n, edhe policitë të Tiranës, të Shkodrës, edhe të Durrësit, e cila duhet pres, pas pak Alma Kaçin në ambjendet e saj. Lediana Braça. Lediana. Shumë faleminderit për gatishmërinë, Lediana, më thuaj pak, do të thënë çfarë ke parë gjatë këtyre minutave, gjatë këtyre orëve dhe cila pritet të jetë procedura që do të ndjeki Alma Kaçi deri në momentin që do të shoqërohet në shtëpinë e saj, në ambientet e banesës së saj. Nuk e kemi zërin e Ledianës, nuk e dini qofse do të kemi mundësi ta rregullojmë shpejt. Pres një konfirmim nga regjia. Këto që jeni duke parë, ndërkohë që rregullohet pak lidhja me Lediana Braçën që ndodhet në Durrës. Janë pamjet e drejtorisë së policisë së Tiranës, ku është momenti i shoqërimit të Safet Gjicit, i cili duhet këtë shkuar tashmë në ambjendet e paraburgimit në Mosgaboj, në burgun 302 në Tiran, nga ku do të vazhdoj më pas të ndjek gjithë procesin e hetimit, është akoma në fazën e hetimit nga SPAK-u, nga prokuroria e posaçme. Lediana, kam përshtypjen që tani jemi në regull me audion. Jonida, ju të përshëndes sërish. Ndodhem tek drejtoria e policisë këtu në qytetin e Durrësit dhe siç po thoja pak më parë, deri në këtë moment që flasim, Alma Kaçi nuk është, pra nuk ka ardhur akoma, është nisur nga qyteti i Shkodrës. Pak më parë pata edhe një komunikim me dy nga oficerët e policisë, mora një informacion në lidhje me Almën, nëse do të sjellet këtu tek drejtoria e policisë në qytetin e Durrësit apo do të shoqërohet direkt në banesën e saj. Është dhënë urdhri për, pra Alma akuzohet për korrupsion aktiv dhe normalisht që është dhënë urdhri për arrest shtëpie, pasi ajo ka edhe një fëmijë të vogël, një fëmijë të mitur. Deri në këtë moment, siç e thash, nuk ka përritur akoma Alma këtu tek drejtoria e policisë. Po pritet, Lediana, pritet që aty të jetë ndalesa e saj e parë apo do të shoqërohet direkt për në banesë për të ekzekutuar masa e sigurisë. Si procedurë ligjore, në fakt duhet të paraqitet këtu tek drejtoria e policisë në qytetin e Durrësit, më pas për të shoqëruar nga një oficer policia drejt banesës së saj. Alma në fakt qëndronte dhe jetonte në lagje në numër 16 këtu në qytetin e Durrësit me informacionet që un kam, por është larguar nga kjo lagje. E kuptoj. Është larguar nga kjo lagje dhe pritet që ta dërgojnë në banesën e saj. Por, siç e thash, si procedurë ligjore, duhet që të sillet këtu te drejtoria e policisë me informacionet. Po. E qartë. Shumë faleminderit, Lediana. Faleminderit që na ke ndihmuar dhe ke qenë në gatishmëri për ta parë hap pas hapi të gjithë këtë ngjarje të orëve të fundit. Faleminderit shumë të ftuarve, të cilët edhe janë përshtatur me ndryshimet e minutës fundit për shkak të dinamikës që ka prodhuar aktualiteti i kësaj të shtune, një shtunë e rrëmujshme, po gjithsesi ne do të jemi përsëri
edhe nesër në mbrëmje. Të shohim çfarë do të prodhojë aktualiteti nesër edhe sigurisht nëse do të ketë ngjarjet minutës fundit, ne do të jemi përsëri bashkë nesër në të njëjtën orë, në orë 20 në Euronews me review. Natë mirë.